Mirë mbrama shikues të dashton, qysh jeni, a jeni mirë, a u lëtë, qysh u shkoj, qershori, erdhëm edhe pak derin fund, sot dita e para fundit e qershori, 29 qershor të ajme. Mirë mbrama. Mirë mbrama. Oj, pas këm këtu edhe mësafire, ti se dita si posh. A ju këtu a ju. Pse për kesh ti? Të këshim pas a loa të rundin më skesh, s'kishit mujtë më dru. Jo. Hajde Sira, a munë është mërejtë pa kesh? 5 sekunda. 5. Kote. 5. Kote. 3. 2. 3. 2. 3. Një po pëlqen shumë, po pëlqen shumë që po kesh njëse. Qëtu du të me qenë krejtë emisionet? Ty kesh. E, po tash kush ka me majtë, kush ka me kajtë në fund? E marim vesh ma vonë, kush ka me fitu, kush ka me hu. Po këto e kemi Lirën. Mirë mrama, Lirë. Mirë mrama. Qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. Shkolla qysh, qkaj si vjetë? Mirë, mirë. A ki i nëjnë nëshë? Jo. Zera? Jo. Minësh nëshë? Jo, vish 5 kam. Vish 5 që kia? Po. Ue. Mirë. Cëla e... Cëla landë do këtë që se ki meritu 5 qënë? Së di. Qita ka fol? Asë dhe së di. A je me mësusa, me arsimtar? Me mësuse. Me mësuse. A s'ka asë një lanë qita ka fol mësusja? A dhe se kina t'mi shkollë, në lësë kina mërë notat. A se kini mërë notat, a, okej. Okay. A dhe nuk e di së i kam. A se din së i ki. Po jo, për që ta mërmendja që një lanë që të shkonë ma pak, po dëgjush si me zare, ba. Se paske, okej. Okay. E, hanën, a i ki shoqe? E kam. A jeni njëjtë në shkollë? Jena. Njëjtë në klasë? Okej, okay. A i ki shoqe të mirë? E kam. Hanë që shje? Mirë. A i mirë? E ti Lirën, a i ki shoqe të mirë? Po, shoqe të ngusht. Shoqe të ngusht, okej. Okay. E, Hana, a ki ti najlonë që do këtë që se meriton pesë që? Se di. Se din, okej, okay, mirë. Ari, kjo është ekipi, po pra Hana edhe Lira. Nga shkolla mbi të shkuteli në Prishtinë. Zdi, a kemi pas në herë për shkollës mbi të shkuteli në Prishtinë në kuizin as po as jo. Nëse s'kem pas, kjo është hera parë, pra. Këtu e kemi edhe Sirën. Interesant. Lira, Sira. Po. Në gjajshëm, vesh një shkrujnë të adhim. Po, katru. Edhe ti për një shkrujnë më bo Siri i... Sirin e ka iPhone-i, apo? Po. A, okej, okay. Siri. A thojnë plot Siri? Jo. Jo. Okej, okay. Vesh Sira? Po. Tha edhe po edhe jo, sa herë. Si s'bët me thonë po. Ha? U mënova mësë me thonë. U mënova mësë me thonë. Halo, se ka njës loja. Se ka njës loja dhe, po a i gare bojmë, që të ingu si mësafirët kër në vinë e me njerë. Sira, a je deti në klasë me Lirën? Jo. Je. Hmm. A kiti në ilanë që ta falin peshen? Jo. Jo, a kejt me meriti mëra? Kejt. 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 Hmm. A i kryn të tyrat me njerës si të kthejesh në shpe? Jo. Jo, okay, kur, a i kryin në klasë në pushim qatë? A në pushim qëkort? Në si jënë të lita, nështë. Nështë, në si jënë të lita, okej. Okay. Dhe më thëmë, s'pi kryshë me njerë. Mm. Mrami e vonë. Okej, okay, me mujtë me shtu i gjumina nësa. Ka një herë. Ka një herë, ari, mirë shumë. Luna, që shje? Mirë. A je mirë? Po. Po besoj që edhe ti e në mitu shkudeli edhe po. Njëtë në klasë me... Po. Me Sirën, Lirën edhe Hanën. Po, interesant, Sira, Lira, dhe më thonë, dy emra shumë gjajshëm, Sira, Lira, edhe Luna që në Shqipë dhe më thonë Hana, dhe më thonë dy Hana i këna këtu. Vesh një una e ka latinisht, ose italisht, e tjetra e ka Hana. Ha? Spanjolisht. Edhe spanjolisht. Po, duke të këtë, frangjisht është lynë, po, me y lezohet, shkruhet mm. L-U-N-E, edhe lezohet la lynë, e spanjolisht nësë është luna, edhe italisht nukët është Luna. Të më thënë Hana. Hmm. A i kryin dhe tyra të këtë shpe? Jo, Lunjera. Lunjera? Dishka në ishë sporte e kse, tani... Sporte, tani i kryin dhe tyra. Tani dhe okay. Tyra. Në klasë, kush i kryin dhe tyra në klasë? Dhe tyra të shpisë? Ha? Krejt ka njerë. Ha? Krejt ka njerë. Krejt ka njerë. Valla, unë e kejt në klasë i kryisha.
Shpejt. Bine, dhe tash punë, zakonisht moment fundit. Moment fundit i bëj. Luna dhe Sira janë në ekipin jo. Unë njoftut pra me pjesëmarrëset e sotit. Kështu që na ja fillojmë me njëherë me rundin e parë. Po jo, po po. E ja fillum shikues të dashur në dhe rundit parë, po jo, po po. Diçka jo mbo shumë serioze pjesëmarrëse tona sot. S'po kesh asnjëna që me njerë ja filloj me kesh, si thëmë s'po kesh. Si dhe mos Sira. Sir, mos kesh. Mirë shumë. Hajde, e një gati? Po. Gati, gati, gati. Hajde, ta këshyri, mja filloj me rundin po, jo, po, po. Kur thëmë po, jeni në qëtë anë, kur thëmë jo, deni në anën tjetër. Kush gabon, del pe lojës, personi i parë si del pe lojës i fiton 0 pik, dyti 3 pik, pastaj 8 pik dhe fituesja 15 pik. Hajde përja fillojmë. 3, 4, tash. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Po. Jo. Hajde. Po. Jo. Ma shpejt. Po. Jo. Po. Jo. Jo. Po. Pas këtë ushtru. Jo. Po. Po. Dy të let. Cëla du le para. Ok, të dyja të ndojnë, ndojnë nga 3 pik. Ja o japim nga 3 pik. Mm-hmm. Se të njëjtën kod dolen. Ose 2-at ka 3 pik, ose 2-at ka 0, kështu që për japim nga 3 pik. Dhe më thonë Luna edhe Hana. Dy Hanat dolen nga 3 pik. E të ashtë qyrim kush i fiton 8 pik edhe kush 15. Tëra, unë kanë mbet këtu Sira dhe Lira. Sira e busqeshur. Tërërëm, të bëm, bëm, bëm. Po! Jo! Po! Jo! Po! Po! Jo! Po! Po! Jo! Jo! Po, po, jo, po, jo, po, jo, po, po, jo, po, jo, jo, po, jo, po, jo, jo, po, jo, jo. Po, jo, s'pas këmë e kryjë këtë, po, hajde, o, që ndodhe? A shke levin? Ha? Jo. Jo, a, hajde, po vazhdojmë. Hajde, shkojmë. Po, jo, po, jo, po, këtë ma shumë, Sira, jo, po, jo, jo. Po, po, jo, po, jo, po, jo, po, po, jo, po, jo, jo, po, jo, po, hajde, po. Sojta. Ma në fundi, ja dollëm, ja dollëm, ja dollëm, ja dollëm, ja dollëm. Qëto? Dhe fituse ishte? Sira. Sira. Fituse ishte Sira me 15 pik, deri sa Lira i ka 8 pik. Që kemë? Të më thonë, 18 me 11 është momentalisht rezultati për ekipin jo. 18 me 11. Mirja ka fillu loja, 7 pik e përsi, ekipi jo. Që që tash, vazhdojmë me rundin e dytë, as po, as jo.
Edhe të aspo as jo, ekipi jo është në e përsi, kështu që ja fillojmë me ta. Sira dhe tjetë e para që dhe të kaloj në aspo as jo, jo dush me ndaj që aty, ku përshkon? Okej, qëfar fjallin me ndalu sirës? Dishka që përdoj shpesh, jo fjallin se di jo se ndoshta. As po, as jo, as aha, as ha, as pff, as yes, as no, as op, as oj, kam, as në shumë. Kam. Ha? Kam. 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 Kam ose kam, okej? Kam ose kam. Hmm. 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 Do më thënë, pëmbojmë veç kam, do më thënë jo me pas, se edhe po, me pas është... Hmm. Është paskajorja e kam nge gnisht, veç t'i bëj të analizat vogla, kështu, a me përdur kam, a me lon, veç kam, kërë bërë. Veç kam. Okej. Okay. Kemi, edhe kemi, kemi ki drejt, me thonë. Ta shpi bjen shumë, se dëmë thonë është folje, kjo është kemi, kan, kishin, kishin, patën, krejt që tojën kam. A di qka, pëndrojmë fjallën. Bro. Se? Se kam, kufizu, hajde pëllojmë kam, masi po insistoni, veç kam, dëmë thonë jo kemi, ose patën, ose kështu. Veç kam. Mirë. As po as jo, do të thonë po punoj, po shkoj, po si por ki drejt me përdor. Jo po, jo as aha, as ha, as t, as t. Koha 50 sekundave fillon më një herë. As po as jo, as kam. Si që shi? Mirë. Apo lodhë? Kapak. Kapak? Hë? Kapak? A the kapak? Kapak. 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 A mund është me dhënë kupa me kapak, kupa pa kapak? Smoj. Smun është, a? Smun. Heq, a? Heq. A ki përvu në herë? Nashta. Nashta e ki përvu, a? Nashta. A, okej. Okay. Qysh të pëtë nësë, të kujtuë në sanë të sakëve që i bëna? Nuk e di. Nuk e di? Nuk e di. A, okej. Okay. Mirë shumë. A përdo këtë lojë e fështirë, as po as jo? Nuk e di. Nuk e di më prapë. Nuk e di. A vesh nuk e di ki dënë me thona? Nashta. Okej. Okay. A i ki pas në erë 4 vjetë? Ha? Zdi. Zdina? Se morë në menda? Nuk e morë në menda. Heq, ha? Heq. Okej. Okay. A ta mërë mendja, a i ka pas luna në erë 4-5 vjetë? Qa ta mërë mendja? Nuk e di. Nuk e di. Okej. Okay. A ki pas kërë në erë? Tamin. Po. Ha? Nashta. Nashta ki pasa? Nashta. A poa? A s'kujtuot as kirja? Nashta. Zdim. A koni koq? Se di. Se din. Koha kaloj. Hmm. E kaloj me sukses. Nuk kom pas, nuk tha hesh kur. As kom pas, as kom pas, as dhe po, as jo. Ha? Kisha hum. Kisha hum dhe, po mirë si staj. Kështu po një 3 herë. 28 pik i bon ekipi, jo, tash dalim me njerë te lira. Prej sirës, shkojmë te lira. Qfar fjallim jenë da nu, lirës? A naj, naj sen, naj profesionat, diçka që i bon këtë zakonisht? Jam. Jam? Hmm. Ok, edhe këtu pra po shkojmë njëjtën. Nuk vlen për jemi, ose po. Jan, veç jam në vetën e parë. Edhe në kohën e tashme. Se në kohën e kalume është qenë, me qenë, kam qenë. A fjallën jam? Jam, veç fjallën jam, s'ki drejtë në përdojnë. As po as jo, as jam. Koha 90 sekundave e fillon me njëherë. Lira, a të pëlqen ma shumë emri jëtë, a i sirës? Jemi. I joti? Jemi. Gati, jemi, thënë, ta jam. Ti veç javënove kohën. A ke, a the jemi, a jam? Jemi. S'ta jam, a? Nuk thas. Nuk the, okej. Okay. A pëtutësh? Nuk pëtuta. Hishtë pëtutësh, a? Hec. Hish, a? Hec. E qka pëtutësh ma shumë ti? Nuk e di. Për imësusës? Nuk tutëna. S'tutësh për imësusës? S'tutëna. A e ki imësusën e mirë? E kam. Mas jo falë notë, ata? Nuk na falë. Nuk i falë, a? Nuk na falë. Ah, okej. Okay. A ki qep me vrapu? Kam qef. Qka, me qfa sport i mirë është zakonisht? Me karate. Me karate? Me karate. A jena i klub karates? Jam. O, kras. Jam.
Fatkeqësisht, tha, jam deti 11 pik edhe më duk këtë lira u dëshpëru. Me karate. A jena i klub të karates? Jam. O, klas. Hajë t'irë se zbot, nomi. Kalojmë, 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 është rundi ma i pështirë është, po tash e lusim hanën edhe lirën, mi a gjithë fjallën lundës. Nuk. Okej, okay, disa të vendosim fjallën edhe vazhdojmë rundin as po as jo, e bëjmë një pauzë të shkurtër promocionale. E kthehemi prapë të këshyrim çka po bën Luna edhe Hana në as po as jo. Me karate. A jena i klub të karates? Jam. O, klas. Ende jemi dy diskutu qarë fjallë e mja gjithë, Lunës. Hana Lira e pas kanë gjithë, ku ju kësh metë, ku ju kësh hupë? Ha? Hajde. Nuk, fjallë nuk. Nuk. Okej. Okay. Hmm. Okej, okay, edhe këtu pja bojmë njëjtë. Nuk s'ka drejt me thonë, po së mundet me përdojtë. Se ja që është zavënsim i nukit. Se njëjtë edhe te jam që ashtu ja bënëm vesh fjallën jam e ndalu. Kopi 90 sekunda vjen fillon me një erë. A e përdor shpesh fjallën nuk? Ka një herë. Jo ka dy era? Se di. A, se di, me se e përdurë tash. A e ka kuptimin e njejtë si se ja me apostrofë si nuk? E ko. E ko. Ko i ki mësu këta? Në shkollë, a në shpe? Në shkollë. Në shkollë. A mësën se në shumë në shkollë, a shkën ma shumë për shështëni? Në ashta. Qështë në ashta? Dy pytje kënë, si me thona e kuqa e barë, të the nashta. Nashta për shkollë, nashta për shëshni. Aha, do më thonë, kur thush që shto, hem për ato, hem për ato, pja vëm që të djen që për shkollë shkan heqa, po? Edhe për shkollë shkaj. A shkon edhe për shkolla? Shkaj. Okej, okay. Edhe që fa sport e luni në shkollë? Futbol, volejbol, basketbol. A, okej, okay. I judo a keni? Nuk kena. O, kështë të dënë s'kena. Edhe sira këtë i një muja, apo i ke sira si gjarë për një zzzz. A, okej, okay. I judo a keni? Nuk kena. O. Se Barcelita qysh lajmë rohët gjarë për një në telefon. Së ja bëjke, së më lajmë rohë, po. Luna edhe Luna nuk ja doli. Lira dhe Luna deri tash nuk ja dolen, Sira po. E ta këshyrim çka po bën tash Hana edhe çfarë fjale po vendosin Luna edhe e kena gjithë. E keni gjithë. Po. A po? Po, hajde. Po. Nashta. Nuk po në thash, ndoshta edhe... edhe a, okej. Okay. Fillem ju thash se ndoshta gjithë pëzgjeni ndoshta. Mm-hmm. Ndoshta di. Edhe një tjetër. Di. A bën di? Di. E di. Bon. Bon. E di, se di. A mo, a numrot edhe kur thot zdi... Edhe ato dy fjallë, zdi janë dy fjallë, kështë prap numrot që është gabim. Ok. Zdi. Vesh di. E nuk e di. Okay. Ha? Nuk edhe nuk e di është gabim. Di, po, se di është një fjallë e vetme. Është folje, do më thonë folje në di në vetën e parë. A okay? Ki drejt me bukë shtë... Ki drejt me kokë, që ka të dush me bukë? Vesh me thonë zjerë rëzo. Vesh ki drejt me thonë po, jo, as aha, as ha, as di. Edhe kita të fjallë tjera që i përmenda që jënë pëhim mëhim në qëtë aspekt. Koa prej 90 sekundave, ja fillon me një herë. Hmm. Hana, e gati? Jam gati. Okej. Okay. Qysh pëtën që e gati? Nuk e di. Qysh? A the e dija? Po e ta. E di, e di, e di, e diti. E diti edhe e diti. E diti tha, e di edhe e diti që ka boj, të më thonë. Nuk e di. Qysh? A tha e dija? Vetëm Sira ishte e sukseshme, pra dhe i fitoj 10 pikë për ekipin e vetë, tash i kanë 28 pikë edhe u ka fryë të Sira, tash për jasë druhët pak. A zdi që shto, kur kush po hupë qito, po fitën të mozaikë. E, ndodhe dhe ashtu, ndodhe dhe ashtu, kush hupë në
në aspoasim në të me fitur në mozaik. Tak shyrim që apëndodhë, tash tak shyrim që apëndodhë, tash pas ka më konë një debat të nxejtë, si të mos mas emisionit, pas ka në më shty këgja shonë. Jo. A jo, a? Jo. Ty veshja njëse? Jo, po thush. Okej, hajde e shkojmë me rundin e tretë, gje e fjallet. Të gjeje fjallën tash duhet njona prej ekipit me dalë me aspigu fjallën tjetërës, kush pëdel, dhe më thonë, Sira vesh pëdel, janë në bërsi, dhe më thonë, ja fillojnë të partë ekipi jo. Sira aspigon fjallët lunës, 10 fjallë për 60 sekonda, për gjdo fjallë të qëlluar nga 2 pikë. Sira, Sira, Sira. E busjeshur gjithmonë. A ka në herë? Zdim. Zdim, okej. Sështë me rundi aspo asë jo, mund është më përgjithë. Po më bëni. Okej. Hajde, ja fillojnë tash 10 fjallët kua prej 60 sekundave, ja fillojnë me një herë. Êshtë i vogël, ose kafshë. Miu. E saktë. Në shkollë, ja lipëm gjithë rritës. Mresja. Po. Pak më ndrysh. Nuk është. Shpresë, që me thëmë. Jo, sështë lezë e mirë. A, e thëjve. Presit, po. Okej, por masi e thesh ashtu, hajtë. Kur dy vetura, rrokën. Aksident, po. E sakt, bravo! Që e kena bua të farë në ekskluzion me autobusa, me telefona. Që kena që? Blici, po. E sakt, bravo! Nuk guxojna me hongër. Së guxojni me hongër? Jo, e që ka... Skib. Kaloje, hajtë. Ti. Njeri. Jo. Ki... Qa ki ti qëtar? E shnat. Jo, jo. Kër e rëdhëm në mision. Po? Ke posë diqka. Frik. Pak më ndrysh. Kaloj koha emocione. Emocione, vetë. Qëtë kështë si vitej këtë fjallë. Qëka doshë? Miu ishte e para. Presja, na e menumë si pik edhe presje. Po ti e spigove si më presje. Thojve kjo e tha presje, kështu që e pranumë. Normalisht që e pranojmë. Shumë mirë, aksidentin e keni qëllu me njerë, blicin, me njerë e keni qëllu që ashtu i referoni të shkafe që keni bo, dashi është buri delës. Dash. Dashin se keni ja, me brina. Edhe shenja horoskopit. Cool. Okej, edhe ishin emocionet pra... Shpesha që ke postin emocion? Po, emocion që ke postin? Njeri ka gjithë qka, ka majic, ka dur, ka kom, ka emocione, ka... Po, dhe shumë t'eshtë. Pak ma ndryshe. Ka po prijedin tër qaki. 4 qëllume, 8 pik, 36 i bën ekipi ju. Po, ju, që tash, mi bot gjitha, i afroni ka gjithë. Nga kalën. Jo, s'ju kalojnë, të bojnë 31 pikë. Kush për delë? Tull Hana, me jasë piku 10 fjallë lirës, koha prej 60 sekundave, ja fillon me njëherë. I ka 3 njyra dhe është në rrugë. Rruga? Në njyra verë, në njyra e kuqë. Semafori. Semafori, sakë. Kos është... A vëndë skip? Kaloje, hajde. Është si një send flenë në të. Shtroti. Shtroti, e sakt, bravo. Është si flok, me tri njyra e kuqe për të kalë të verë. Gjellë. E vizim kaninin, për shambull, e vizim kaninin. E qiri? Skip. Kaloje. Është e bukur, ka kratë bukur. Është e vogël insekt. Flutra, sakt, kalojnë tjetërën shpejt. Është si dritë e fort, kur bjenë shi është. Gjellë. Jo, është si bubullim. Vëtetima. E sakt, hajtë tjetërën. E kalojnë ujin, lumin për shambull. Ura. E sakt, hajtë tjetëra, hajtë edhe një, edhe një. Skep. Kalojnë, hajtë. Lullet që ka bu... A ju jisim. U jisim, u jit janë në vërdet në avyke, jo folja u jisim. Po, qëta shta këqyrim sa e kene qëllu? Semafëri! E kalum, flamurin, e ka përceve se e pa të fështir, po... Qa kena diçka shqiptarët, ku që zi? Qa ka ngrit, përshamu... Qa ka ngrit, po dhe? Spider-Man i mbëllur. Spider-Man. Flamurin, po normalisht. Këtu është, kër është koha shpejt, ka njerë blokohëni.
Po mirë keni bërë shumë, shtratin e keni qëllu, të më thonë sinonimi krevatit, ki mujtë mi thonë, edhe ma shpejt. Sinonimi i flokës është? Zjarri. Zjarri, e patëm, po nuk mujtë jetë me qëllu. Flutërën e keni qëllu me njerë, vetimën shumë mirë, me bubullim. Urën e keni qëllu shumë mirë. Kotecin e kalut, do më thonë se sigurisht se keni ditë që o koteci, a? A din që o koteci? Koteci. I pullave. Po, shpia e pullave. Është koteci. E ku shkafi tu. E ujitjen, gjithashtu nuk e qëllut. 5 qëllume, do më thonë një ma shumë se ju i kanë, dhe 10 pik i keni vojnë. Bravo, 21 pik i ka tash ekipi. 21 me so? Po, 21 me 36. Po, veç jeni afru. Të më thonë afru 2 pik. Prej rundit të kalum. E tash, shkojmë me njerë prej fjallëve të nungra. Erdhëm të numrat. Ja, filloj me pyetjen e parë prap me ekipin jo. Pyetja për juve është kjo. E kemi pas pak një mënyrë tjetër që të pyetje. Po. E kemi pas sa vjet i ka, për tash për ju vesim në cilin vit është lind Vjosa Osmani. A dini kështë o Vjosa Osmani? Po, presidentja e Kosovës. Presidentja e Kosovës. A për diskutani? Pret. Bude po të sovjetiko. Sovjetiko? Në cilin vitë në vjesë, që ku kemi pëqenë? Në cilin vitë... Jo, ka dojnë e plesë. Êshtë lindur. Na zakonisht në gjuhë, thotë ka lindë, po ka lindë i bjenë kure lindë i kërën, kështë që na kure folim këtu, unë zakonisht kure folim, e thamë është lindë. Vesh të adim, ta kemi qashtë, dhe kështë të jo gabim me këni shkru, është lindur. Se unë jenë lindur, në nuk mund të lindë. E shtavë. Grafë edhe me lindë. Edhe. 1987. 1987, thot ekipi. Po, shumë ljarë, gina. Jo. A mos, a në tas? Normalisht jo. 1978. Ha? 1978. 1978. 40 diçka vjet i ka, më duket. 60 diçka vjet i ka. Nëse i ka 40 diçka vjet, në cilin vit i bjen me lindë? 1980. Një 40 vjeçar kur e ka ditë lindje, në cilin vit? Çfarë? 40 vjeçar. 1980. Ka të... E ka 40 vjeqari, dhe më për nëse Vjosa Osmani ka mbi 40 vjet, do është më konë para 1987, sa po? Të me thonë, ajo i ka 42 vjet. Ta shkush është ma ofër. Për dy. Në hejna ma ofër. Prit. Tu ka nga 1972. 1982 të nkalin, për një vit jeri ma ofër ju. Ekipi po, dhe më thonë ju thatë 78, që i bjen që jeni vesh 4 vjetë largë, ju jeni 5 vjetë largë. Vit lindjesë Vjosa, vit lindjesë Vjosa Osmani. Pra i fitoni 10 pik, 31 pik, i keni botas 31 me 36. Pyetja për juve, a e dini, ajo mërmendja sa banori ka Shqipëria? Kush më ofër, i fitan 10 pik, diskutojeni me zveti. Niste pa të një më duke. Një pik të jetë, një pik. Fret. Po e ti. Jo. Ma pa. Pik? Dy pik. Jo. Qashtu është? Hajde. E komponitë. Hajde, qysh. Hajde, edhe 10 sekunda ma jepë një përgjigjen. 19. Pik? 8. 7. So. 19 pik 8. 4. 3. 2. Hajde. 19 pik 8. Sa banori ka Shqipëria, sa populata e Shqipëris? Aha, milja. 90.000. Qysh? A për disutoni me zveti se për mdoket si jeni dakot me honë. Ju e thuni mas këtë. Ju se këta e ju me morë. Ju veç ka jo mërmendja, ju të një veqe... Dhe ju një mujna. Ha? Shumë djargën. Po të veç, ju veç... Të më thonë, nëse këto janë shumë darë, mirë për juve.
që ta ekipi dytë që të punë ka pakës për parësi. 24.000, të punë. 24.000, ka Kosovë. Le. 26. Qa dojnë? O, ju. 26.000. 26.000, po thuni. Okej, 26.000. Banori ka Shqipëria. Ju sa po thuni? 2.1 milion. Ha? 2.1 milion. 2.1 milion. Ti presi një milion, pra, ti thonë, po, tamam, shqip. E në kur të thashë në me pik, s'ma pranove. Jo, s'ta pranoj. S'ta s'ta me pik. Po s'ta se të... Po ti thë 90 milion, asë. 19 pik një, thë, po s'ta asë stërgova milion, asë ka. Ala, të bëna në të pik, hajtë. I bjen, ju pëthuni 2 milion e 100.000, dhe sa ju pëthuni 26.000. E Shqipëria i ka rrëth 2 milion e 800.000 banor. E cili? 2 milion e 800.000 banor, do më thonë ju e një ma ofër. Hu, se ju thatë 26.000, shumë pak, 26.000, ma shumë i ka edhe Lipjani, edhe Fush Kosova, kështë që ishit shumë largë, 46 me 31 është tash rezultati, pasi që 10 me 10 e ndohemi në këtë rund, pra në rundin numrat. E pas numrave, vjen një rund shumë i qetë, që luhet me pantomim, pra rundi shhh. Edhëm te pantomima tash, edhe njona për juve ka me dalë, mi spiku 5 fjallë për 1 minutë e gjysë, pa e lëviz boost, pa i lëviz boost me fjallë që ishin aty. Se ka disa fjallë që ledzohen, dhe më thonë, edhe pa e thonë zonin. Asni zo, mos tani. Veç që mundësh me thonë kaloje. Ose skip që shkeni qef, ju rinia e sotit me thonë. Hajde, ja fillojmë, koha prej 90 sekundave, ja fillon me një herë. Pula. Mend... Majmuni. Majmuni e sakt. Ura. Ura e sakt, bravo. Shkruj. Laps. Fletore. Goma. Goma e sakt. Qeropa. Top. Patik. Që ishe? Skip. Kale, hajde, tjetra. Shkrep. Qiri. E sakt, hajde i këthejmi qasaj që se ditëm. Këthe që ishte në kom. Që thëmë? Mos falë. Se di. Kuti. Ha? Kuti. Po? Nëse e lëvizgojmë. Ta shakejt për dhe me vizatua. Kos fundi? A ka tjetër? Ska tjetër fjalli, ki kry krejt. Dhe që dhe që kjo kam jetë. Koha kaloj, e bile e gjujke. Papuqe, dhe kështë të bëjshë. Papuqe, asë të kujtojke, e the me patika, me kejti, dhe veç papuqe nuk e the. Do me thonë, e fatëm, majmunin, urën, gomen, qirion, që e qëllu gjitha, dhe papuqen, që nuk e qëllu, do me thonë 20 pik, i kanë tash 66 pik, ekipi jo. Kush për derpi juve? Hajde. Hajde. A e gati? Okej, edhe me qëllun a i fjallë që është kuptimin e njajt, i thush mire ki, me gishta, po është një fjallë tjetër. Ose aty i e ofër, për ndimoj pak se keni nevoj për ndim pak, mas e jeni mëra, pa ta boj ma interesant lojen. Koa për 90 sekundave e fillon me një herë. Qiri, a kulore torte? Supa. E sakt. Shigjet, thik. Thik, e sakt, bravo. Mikrofon, këng, muzik, këngtare. E sakt. Fill,
fjallët. Kallë, e? Mëse levis gojën. Mulja, flukët, shampën. E sakt, bravo, që ashtu përbendi, që atë vjen mend. I këthejmë i asoj që se qëllumë? Së... fjallët. Muzikë, këngë. Edhe diçka tjetër i thojnë që ashtu. Qëre pak ma mirë fjallën? Po dhe se ki kuptu bash fjallën, nuk është me u, po është me... Balonë, fështë. Dhe koha kaloj. Zdi që është me spjegu në kuptimin e dytë. Mundin e më ullë, me a spjegu kuptimin e dytë. Buria. Jo, kemi dy fjallë. Njona është buri, buria është ajo që e spjegu ishë të kështu, ajo është buri me u. Derisa kësaj të automijet e të thëjnë bori. Që nërvozohet u rindit, përsham do me rukë i bjallë. Tytyt, tytytit. Ose... që i thojmë, na i thojmë pe i gjuhës sërbe, i thojmë siren. Pe asoj në kam betë, pe i sërbishtës që ato e përdori ma shumë, që ta konfirmoj edhe në fjallor dalimin mes buris dhe boris. Buri edhe bori. Të më thonë, është të dyat e kanë kuptimin e njajtë në vërtet, po na vyke me o. Mune është mi thonë buri edhe asoj edhe kësoj. Qëta shtoj e poshtë qështu. Po, bori i thojnë kësoj të makinës. 4 qëllume, bravo, shumë të mira këni qenë, ka herës kemi pas 4 që kemi pas 4 qëllume në rundin pantomim nga 2 ekipet, të më thonë, supa, thika, këngëtar, shamponi edhe metëm të boria. 41 piki keni tash, 66 me 41, njëjt jeni me rezultat prej rundit gjeje fjallën, pra nuk pju ndonë asë një pik. E, tash shikus dashtëm, prej pantomimës dalim të memoria. Erdhëm të memoria. E harova emrin gati. Në rundin memoria, që ka të bëjmë me kujtesën, unë e harova. Vetë sirës nuk e haroj emrin. Ka njerë po më përzidhë për du me thonë siri, po mirë, po thëmë sira. Sira e fillon Luna, Hana, Lira. Sira, Luna, Hana, Lira. Qashtu shkojmë me radhitje. Sira e thot një fjallë, Luna e përsërit fjallën e Sirës, jashton një fjallë tjetër. Njejt, Hana e përsërit fjallën e Sirës, Lunës, jashton një fjallë tjetër. Edhe Lira të njejt i përsërit gjitha fjallët, jashton edhe një fjallë tjetër. Deri sot ka bënë dikush të këshyrim kush ma në mend ma mirë. A jemi gati? Sira, fillaja. Futbolli është. Futbolli është sport. Futbolli është sport e i bukur. Futbolli është sport i bukur dhe... Futbolli është sport i bukur dhe luhet. Futbolli është sport i bukur dhe luhet nga... Futbolli është sport i bukur dhe luhet nga stadiumi. Futbolli është sport i bukur dhe luhet nga stadiumi i madh. Futbolli është sport i bukur dhe... Më s'fall, Sira. Futbolli është sport i bukur dhe... E përsërit edhe njerë prej fillimit, kështë pja jepim pikë ekipit jo pajtash. Po dhe këtë dhe thonë nële Sirën, përse të nële. Këtë thash Sirës nële? Okej. A përdo me vazhdu pra dhe njerë, tash mështë jepunim pa drejtë, mështë jetë ashtë në nësirë. Jo, po vazhdojmë, vazhdojmë. Jo, mirë është. E kja rua? Okej, mirë, mirë. Zakonisht këtu e ndalim ka njerë dhe kur vënohën i shumë, kështu që 10 pik i merë Hana edhe Lira në këtë rast, pasi që Luna dhe Sira, ekipi jo dështajnë këtë rast. Luna mu ka idhë mund tash, s'ka me folhesh, a mësu vesh me fitu.
Mirë, tash e fillojmë prej hanës. Hana, jo, prej lirës. Lira, hana, luna, sira. Qështu shkojmë. Hajde, lira filloja e para, pra e murët vesh, kur jënë përës një fjallë me një shkrojnë, nuk në gjithë gati ish, mund është mi përdur edhe një fjallë tjetër. Hajde. Qokolata. Qokolata është ushqim. Qokolata është ushqim. I shishëm. Qokolata është ushqim i shishëm. Dhe qokolata është ushqim i shishëm dhe i kafe, i kaft. Hajde për pranojmë. Qokolata është ushqim i shishëm dhe i kaft me. Qokolata është ushqim. Në si kallë zotë? Qokolata është ushqim i... E përsërit edhe njerë ti. Hajde për ta jepim edhe një shansë. Qokolata është ushqim i shishëm dhe i kaft me ngjyra. Qokolata është ushqim i shishëm dhe i kaft me ngjyra të ndryshme. Të ndryshme jo në dy fjallë. Të ndryshme. Të ndryshme, të ë. Do më thonë, të ë i ka, s'ki drejtë. Ki drejtë vesh kër e ka një fjallë që është me një shkronjë. E të ë është me dy shkronja. Që që në gjithë që... I ke thonë dy fjallë. Mirë, 10 pikë i merë ekipi jo, 76 i bëni tash mbetin. Pra njëjt prej, gjej e fjallën, njëjt po kanë pikë në se cilin rëndë, pra. I patëm në rundin numrat njëjt pikë nga 10 të dy partë, në rundin pantomim njëjt pikë nga 20 të dy partë, edhe në memorje nga 10 pikë të dy partë. Palë të dy ekipet, 76 me 51. E tash dalim të Gjeo. U këthym pra shikusë të dashtën me rundin e radhës me geografi. Në këtë rund, i bëjmë një pytje, po vetëm ju keni me u përgjigjë. Këtë herë, zakonisht ju pysim për distansat ndryshme, po këtë herë po ju pysim për si për faqe. Për shtete. Po? Fqinje. Edhe jo bashkë fqinje. Okej. Cila është ma e madhe nga si për faqja? Shqipëria apo Greqia? Prit, jo. Ju s'keni nevoj më përgjigjë këtë herë. Jo... Grecia. Grecia është pra ma e madhe për nga si përfaqja 132.000 km katëror i ka dhe sa Shqipëria i ka dikur e 29.000 km katëror. Shumë ma e madhe. 10 pik i fiton ekipi jo. Jo shumë pytje e vështirë. E tash. 10 pik, 86 i keni. Kurse, pyetja për juve është, cila është ma e madhe nga si përfaqja, Maqedonia e Veriut, apo Mali i Zi? Dy shtete fqinje, me ne. E keni po në harta e cila ju duket ma e madhe. Pas është pyetja për juve. Pedini. Pedini. Po më duket pedini dhe përgjigje, në veç për kështi. Pëllë dini pësëm shumë e si gjithë. Kjo mi ju të regu drejtër është pak ma e fështirë se pytja e parë, po prapë se prapë nuk është shumë e fështirë. Edhe këtu njona është gati dy fish ma e madhe se tjetra. Na përmenojna Mali Zi. Kur nani? Mali Zi. Cila ma e madhe dhe më thonë? Mali Zi, po menojna. Mali Zi, me ndoni që është, a e një takor dyjat, se lirës për fletë. Po, s'ti. Okej, nuk e din. E, përgjigja e sakt është? Maqedonia e Veriut.
Macedonia e Veriut, pra 0 pik nga ky rund, 86-51, pra i kemi pikt në fund të rundit gjell. E tash po i afrohemi finales. Qëtu e marim vesh kush po fiton se ende jeni over, vetëm 35 pik dalim, 86-51. E në rundin e radhës mundet njoni prej ekipeve me i dyfishu pikt. Po njëherë, një pauzë të shkurtër, promocionale, para se me marrë vesh kush po del nga dhënjimtare. Cili ekip po del nga dhënjimtar, fitu, pse po përdori fjallin nga dhënjimtar, Hispedi. Kush po e fiton, as po as jo, këtëherë e marrim vesh mas një bloku të marketingut. Shikues të dashur, jeni me as po as jo, jemi ka fundi i emisionit, barras kanë shku deri në fund, kaqja afër, në vërtet u largu tash edhe pak ekipi jo, 86-51 janë pikt, po tash do ta shohim edhe pak se kush e fiton në rundin e radhës, pra në rundin final, Mozaiku. Erdhëm te Mozaiku, tash e shohim një pamje dhe duhet mja qëllu se çka është, nuk ju ndihmoj, veç nëse vonohet shumë, do më thonë e shohim që si jemi ofër, atër ju të regoja është objekt, a është gjallis, a çka është, okej? Okay? A e një gati? Në kërejt ekranit do ta kemi Mozaikun, kështu që e shohim pamjen e parë. Deti. Deti, ishulli. Deti. Qysh? Natyr. Jo. Ishull. Pem. Jo. Pem, gjelbrim. Banone. Jo. Djeli, jo djeli. Kapsht. Jo. Oqean. Pesk, pesk, oqean. Nuk është. Lule. Nuk është. Deti. Nuk është. Ishull. Nuk është. Bari, ndete, ai bari detit. Qysh? Ai bari detit. Nuk është bari i detit. Në ruj. Në ndete. Në ujtë. Anije. Qëre, kjo mundet më konë. Vështë e ofë sharej, nuk përna duhet që ajo, do më thonë, e kaltër ta, përna duhet kjo e gjelë për ta. Anije, jo. Jo. Mull. Flamur. Jo, hajde e qartësojmë edhe pak. Pem, dorë. Peshk. Jo. Dorë. Qysh? Si. Sama me të madhe, fa një që mi unë dëgju, se s'pi unë. Sy. Jo. Dorë. Po, e thash në sinarë, që the? Lule, kështë më nuk jo. Është. Dorë, tha. Ushqim, buk. Na i lëngë, lëngë. Nuk është? Jo, buk në kërë. Ju ndimova, ka qa shumë kur ju të rëgova që? Për këtë kaltët e në mrapa. Hajde, e qartësojmë edhe pak. Gjarë për... Jo. Mace. Jo. Si performë. Si peshë, kështë ka duke. Top, putë. Jo. Pjotë. Jo. Ushqim. Pushtë. Jo. Ashtë. Gjallis. Qodër. Qëta shëndimoj pra pak, nuk është gjallis. Shomi të mbim. Së po mërë kafrin. E sështë qodra. Ha? Sështë qodra. Objekt. Palacë. Karikja. Nuk është. Akso deti që ndë. Shtrot. Tavolin. Një kapak. Nuk është. Shishe. Qyre një formë në pak. Kapak. Qelinësi. Kapak. Kapak a ka shumë? Kapak. Nuk është. Sko një dhe. A qartësojmë edhe pak. Qyre një me vëmendje. Na i firë. Delfini. Piktur. Piktur. Jo. Pasqyre. Jo. Thesar. Qa? Thesar. Thesar? Po. Jo. Një diamant, diçka? Jo. Një dritare. Djath. Djath? Jo. Dritare. Na i pare, kështu munev. Nuk është, nëse i mshel një sytë, kene me pa. Ma mirë. Gome detit. Gome detit. E sakt. Gome detit. A thash që të... Kur hup njerë fillim, fitën të Mozaiku. Ta, kur hup fillim, fitën të Mozaiku dhe ashtu të ndodhi. Gom e detit. Jam e mirë që të... Eve qokoladën e kum gjitë këtë në televizor kër e kum këshyrë. Qa? Qokoladën të epizod i kalumë. E ki po qokoladën? Edhe ki qëllua? Po. A, okej. Mirë shumë.
Goma. Lura dhe thira metën pa tekst. Mirë, po keshim, pra. Pak, po keshim, pra, po ishte goma. Nuk ishte bash në det, po e tha në detin, të kam ujtë, kishte plaka të pishines, po nuk në vyke ajo përgjigje, në vyke bash sakt përgjigja në gomë e detit. Dhe ekipi i Hanës edhe Lirës e fitojnë këtë epizod të Aspo Asio. Cila dhe Luna, po më do kështë që janë dëshprusha. Lunën e mora vesh që ta që kisha aty afër në banes, fësinje, ta s'ka me më folë mu, kërë më shërë rrugës, a s'ka me më thonë mirë dita, kërkoj falje, Lunë, qa me bo, po shini që në këtu sësht me të njafshëm, zboj vile, kështë që e që loj Lira që ishte gomë e detit. Kjo është e tëra shikus të dashtë, më falim derit shumë, jeni kohë shumë të mira dhe keni bo shumë pik, edhe keni qëllu shumë shpejt. E, sa pik i kena tashna? Tash i keni 102 pik, po tash të maransi, se u kry. Shumë për e situt, 102 pik me 86 pik. I keni pas ju që është kogja numër i malë, 86 një bo, po që ka me bo, mozaiko e ka që top. 102 me 86 fitan ekipi po. E na shihemi javën në ardhme, shikues të dashur, të shtunën në ora 6 në TVN. Të falë tonë.